Trepça për mu pasuni e Kosovës. Po flejna mi ari, as kam jargën më mlu. Ku jena të punu, na dina tonë, puna e minierës, rrezikshmëri çdo herë që vetë fjala në hymje të minierës është me fat edhe kjo është fat. Se kërkush për qefi nuk vjen 800 metra në rtu. Që duket lehtë do dëve që po thojnë e keni lehtë në Trepçë. Do të vinë ta shikojnë, kur që s'po thojnë me punu, veç do të vinë i shëtitëm na nëpër minierë, ka shkojnë na, edhe e vlerësojnë ata vetë tani. Veç një 3 ditë rënë, rresht. Do të hyjnë minierë, m'ja dhoni 1000 euro, mo nuk vjen. A e kishe lot Trepçën për Zvicër? Vallahi, ja se s'mune veç Zoti na rujt me orë mi mshel krejt, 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 se s'kisha mujt mi lon. Ka herë me gjithë me orë në punë veç mi gro punës me punu. 3 muj det jena kum pa rroga, pa sen Zotit. A pet që tash po kena vullnet, se kur të dina që pi morëm rrogat, edhe po t'jep edhe vullnet me punu. A përpara 3 muj det pa rroga, qa me bo? Gjithë kush ka anëtar të familjes. Na po jemi në pjesojna i mojnë anëtar të familjes. Qa mos me ku me punu në Trepçë, nëse s'ka di qysh mi mojt vetë i gjashtën shme. Ja kum po hojrin shumë. Çdo ditë zbresin qindra burra të veshura me helmete, lampa drite.